Janë që 33 vjet që jetoj në Suedi, kur asnjëherë nuk e kam pa ëndërr Suedinë. Mm. Natën, sigurisht ai truni im kthehet atje jam, në mëngjes përsëri këtu. Dhe me bëni krahasim të vogël, në fillim kur e kam pasat, e kam diku një, një skicë të vogël, në ato kampet që po përmend ti, silleshim tanë ditën me një grusht Kosovë në parzma tona, mm. nuk kishim ku ta lenim, nuk i besonim as ku t'ja japnim, binim me të në gji, flinim, andrronim një Kosovë ma të mirë dhe përsëri çoheshim nesër kishim atë barrën e Kosovës, shpinë. E kam bartë që 33 vjet dhe bart edhe sot. Nuk, çdo njeri ka të kondën e vet të shqetësimit, po atë dhe ndoshta edhe drurin, pipin, kur ta marrësh dikun ta çvendosësh, ndodh që bjen në vend më të mirë. Mm. Po sa më i madh të jetë druni, është më vështirë të zejë apo të sherrojë dikun gjetiu. Për mua ishte vonë mërgimi, po ishte goditje për mua që erdhi. Ç't'i bëjmë?